Macedonasit në Shqipëri dhe shqiptarët në Maqedoni janë bashkëpunimi, janë urë bashkëpunimi dhe vëllëzërie në mërdhënjet shqiptare maqedonase mbi parimet themelore të së drejtës ndërkombëtare bazuar në suverenitetin e barabartë. Unë personalisht do jap gjithçka nga vetja ime së bashku me të gjithë ju që deri në fund të mandatit të përmbush detyrimet e deputetit të këtij kuvendi dhe do mbaj përgjegjësi përpara sfidave me të cilat do ballafaqohet shoqëria, qytetarët dhe shteti. Të gjithë ne së bashku. Faleminderit.